të të gjithë hapsirës euroatlantike dhe më gjërë. E quajnë koka e gjarprit. Ne kemi quajtë kaput meduze. Midis këtyre dy termave, nuk ka asnjë dallim substancial në raport me krimin. E kanë filluar të zbërthehen dimensionet e tij kriminale, vjedhjet monstruoze me afera korrupsioni tashmë jo nga zëra, vetëm kundërshtar, por nga zërat pavarur dhe objektiv. Kanë filluar të zbërthehen dhe të nxjerrin kokë implikimet e tij të tmerrshme me të grupet trafikantësh. Sërish një problem teknik, edhe njërë kujtoj nuk varet nga ne, me gjitha të do të rikthemi sërish me zotin Berisha në nisjet...